Shikoni, ka qenë gjithmonë në dhe unë jam tash e shpjegoj. Unë kam qenë, si më thonë, strukturat Partisë Demokratike të Kosovës ka shumë vite. Prej vitit 2006 jam antar i kryesisë, pastaj jam zgjedhur edhe nën kryetar në vitin 2013. Dhe i përkas edhe kësaj pjesës strukturës kogja shumë terrenit, po edhe pjesës, si më thonë, qeverisjes. Dhe shumë herë ka ndodhur tek pjesa aderime me drejtë thagone, ne kemi pas bërë këtë punë pak si trend në vitin 2007 veçanërisht me hapjen edhe përtej formale të Partisë Demokratike të Kosovës me prurjen e njerëzve të cilët jo do mos do kanë qenë stafort ose të identifikushëm me PDK-n, dhe pjesa më e madhe aty në njerëzve kanë qenë pjesë e qeverisjes. Prej pozicionit fshiltarëve të anëzëm kryeministrit, zëvendës ministrave deri te ministra. Edhe kjo ka vazhdu edhe në qeverisjet e tjera, edhe në mandatet e ardhshme, ku njerëz jo do mos do shmerisht me peshë strukturore, partijake, kam pas përgjithësi ekzekutive. Kjo për mu ka qenë gjithmonë pak, si me thonë, e me rreziqet e veta. Pse me rreziqet e veta? Sepse partitë politike për ata që i kuptojnë mirë dhe është vështirë me i kuptu pa qenë mranda tyne, kanë dinamika të caktume. Dhe dinamika strukturore është dinamika kryesore. Pas strukturë të fuqishme, të organizume, nuk fitohen zgjedhjet. Nuk fitohen zgjedhjet me PR. Është mund të ndikohet bajagi shumë në të pjesa e, si me thonë, e rezultatit, por zgjedhjet as partit nuk mund të bëhen parti fituse, përveç në rastet caktuar në Sloveni, kemi raste kaherë, ata janë në një shtat tjetër të zhvillimit, ku ka parti sezonale, që 6 muaj para zgjedhjeve e nxojnë në momentum edhe i fitojnë zgjedhjet, por manena 6 muaj ose një vit gjatë qeverisja. Siç po shihet që asnjë nuk mrin me kry mandatin. Problemi është që një dallim që mund të ekzistojë ndërmjet leadershipit të kohës Zotit Paçi dhe Zotit Veseli është pikërisht ky ndryshim. Se nëse në atë kohë shumica e prurjeve apo aderimeve nuk kanë qenë pjesë të strukturave, tash ka një ndryshim. Dhe mendoj që është ndryshim kualitativ. Që njerëzit që vinë do të jenë ose duhet të jenë pjesë të strukturave. Njerëz të cilët marrin përgjegjësi edhe mbrana organizimit partiak, edhe në kuptimin e leadershipit partiak, sepse shumë njerëz që kanë qenë ministra apo atë kanë qenë asantor të kryesisë. Kjo e ka një problem në vetvete, sepse në fund fundit politikat partiake bën në kryesi, në këshill drejtues, në kuvend. E tash ka një ndryshim cilësor që mendoj është absolutisht i drejtë, ka drejt Zoti Veseli në këtë çështje. Po, problem se kënë meritokracinë e kënë i vendosë në kryesi jo në bazë të garës, prandaj ministrat jenë kanë ndryshet jo, temë. Jo, kryesia ka qenë gjithmonë meritokracia në bazë të garës, sepse këta njerëz kanë qenë njerëz të procesit zgjedhur prej nivellit në ndegës, degës, deri te konventa ku ka pas garim, kush merë sa vota në këshillën drejtuese, pastaj në kryesi, kështu me radhë. Ka pas dhe njerëz me debakël elektoran që mbo ministra, kështu që është indikatori meritokracisë. Janë dy llojet njerëzve, ka njerëz të cilët në realisht janë të jashtëzakonshëm për qeverisje, por që nuk mund të marrin mbështetjen elektorale për arsye të ndryshme, dhe është e kundërta, ka njerëz të cilët me të vërtetë bartin peshë të madhe në komunitetet e tyre, por që në qeverisje mund të kenë deficite të caktuara. Dhe partitë serioze duhet të dinë si ta bëjnë balancin mes këtyre dyjave.